dhe xhaxha i tjetër u arratisën po ashtu. E për arsye historike, sa janë në Turqi, sa shqiptarë mendojnë? Po, zëtë i Febziu, emrat i kam, i kam të ruaj të ura në flopi. Po, mu i me ti dërgu flopit me pusht. 4 euro e kini flopi. Ose mundesh mi pagu edhe me fonta. Fontat kam lirët më adhe. Mundesh që dush. Zëtë i Febziu, shku vase e nëna drone. Shihemi në misionin tjetër. Do njeti budala i lëgjës. Brupi. I vetëmi zgjuar që herë dhe më njës. Të ljumë, kur keni ardhur? Dje, par dje, nuk e di. Dhe më thënë ju, jeni që 24 orë duke luajtur lojra fëmijësh. E, po. Këgjo, zhë këta që ndi qënsh dhe e janë i pas meja. Në ku përshkuajmë? E di unë, bëtë mërë. Zgjo, që më shëri. Zgjo. Zgjo. Njeti. Zgjo. Dhe njeti, mi mblit ta që ndi qënsh dhe pas meja. U kry, shef. Ajde. E, shku. Shiko së ndërru në kur t'lasëm për letarët në vejlë, tem dhe mund që jena plëra e era. Po plëra, po. Êshtë nivelli cili është mund dhe sakrifis me mrideri këto. Unë e për veti kërë e këmbo blidin, i këmë thirë këta në gjerafja, këmbo a këmë si ma bo blidin matë mirë që e kemi. Bildin, po menon. E ata ma kam bo një blid t'jar zakën shumë, dhe mund matë mirën, matë fortin, matë shpejtin. E mi kam pru djallën, dy monitora, allën varja. Edhe mi kam pru, domon këti kam ka dy, tastatjerën e kam, domon matë mirën, mausat i kam matë mirë, janë bëdhë flasë, gjerova për zi, domon mi ka, shumisën për tyre mi ka falë, do mi ka dhonë, edhe kështu ja kum pagu, do i kum honat që ju ve. Mirë shumë, në të vetë atë sojnë të lujtë sëtë? A, në lujtë për i moshës 5 veçare. Sojnë arsët me lujtë? Qërë bëdhë vla? Sojnë të lujtë, o liri dënë. O, pe moshës 5 veçare, luj. Nalë. Atëre, ne amen të atër të birit dhe shpirtit qenë. Tema për sët është truri. Mirë, atëre, për trurin kanë shkruar shumë mendje të ndritura. Shumë mendje të ndritura kanë shkruar për qenje njërzore. Teori pas teorie, teori pas teorie, teori pas teorie, teorie dhe në fund asë njerën nuk a rritur të jam do një përgjigje bi qenjen njeri. Këto nuk futesh ti, fatkesisht, Doni. Doni nuk futet. Mirë, atëre. Cili është realiteti? Realiteti është se këtu ndodhe me tre idiot dhe një obez. I cili ha majonez me mutë qeni. Të ljumë. Atëre, Doni, fillojnë me ty. Doni, qëfar ka që nuk shkon me ty? Masë pare, frak, unë... Në amën temë edhe të këtë ty në kolegëve që i kemi të të rojmë për lukën e ri. Bravo, për së në po? Jo, për birë fleksi ka prej. Urime. Papa. Urime, bro, ku dëmi fryqirat? Papa. Urime, frok. Hajnë. Koncentro, se mi alë në dasëm, bashdo, Doni. Frok, soj përket, soj që më dhe, do me dhonë une, po më nërru që kjo qeveri nuk muj me po vetëm për para. Po ti edhe me qeverin para prake nuk është se bërë që? Po, frak, që ashtu është amon, dyqyrë që kje qeveri, edhe në është kama ngulfat. A përde në thyte dyqyrë, po më ngulfat dyqyrë. Përse? Frakamenti, a bonëni? Se, adin, këta e kanë u theq shtetin 20 vjetë, dhe më thonë, e kanë mjelë si lopën. Nuk ja kanë leon as një pikë, në normal që gjonat nuk shkojnë mirë të nëjë. E, kur kina ardhë në qeveri, do me thonë, këta ja kanë qinonë në qeverisë, fort kështët. Nga e vëqë në sambirë, në që pëtë kalëzë i diska. Ishë ngonja dy vlasni të vështresë. Në, së shpër me kje është bjerë. Kështë për të qeshë? Dy vlasni në Gjermani të jetu. Vla i vëgëllë, dhe kemë martu me një rumungë, e kështë bo një femë në rumungë. Kur një të vla i malë. Met, e kries këndo e lonë. Nuk bën me marë aja është, edhe me birë kësi rëbunke, edhe kësi zuske me pare që shite. Që përdojnë. Që përdojnë, po. Lavi malë kategorik, jo, zbën, ja bën, ja zbën, ja bën, ja zbën, edhe si përfëndem e ardhen, dhe më honë, lavi vëgët për do mu martë u, për do më ta lidhë bërë punën, edhe me që të qeverin e ju. A, vendos mu martë u, shku në 4 vjetë bërë, mes një 4 vjetë, kë tipi, pëdën me bo fëmi. Aja s'pëdën. Kjo pëdën me qute familja, aja s'pëdën. Për birë, zuhus ka birë, me 50 euro orë, në rëmunë ka për kuptën. Qa me bota, shqysh mi thonë vlatë, shkën me taku vlatë, për bëmë vlatë. A, qysh pëtë e sta me rëmunë kënë.
Unë alki pja bënë tha, o vla tha aja s'po ma dënonën, s'po dhe me bo fmi, për del herët, klejet vërën, zvjen ka 2-3 dit, hëtë vla po këti shkun shumë me cime. E ja bënë vlojë vetët, po ti kure deshe s'fara pëse martë isha në cim. Do shta me ta lidhë me qitë qeverin, birët, që e kini marrë jo. Në më unë ju jepë të zarë, dhe e kapë shtetit i dhatë zarë i dhatë zarë, tash kure kini marrë shtetin, për dhe një ko ka konë shëmi mjelt, jë shëmi qim janë. Për lene atë qim në unë e kejtë, lene kejtë. Mirë, lene tash në qeverin, në thuaj ti neve, përse u fute në shtepin e njazi obertinësës dhe ja bodhe qenin. Klishtin, he, klishtin në në tash. Frëk, në më olë taj më bëshin do gora me që, e unë e s'kisha qëta një hina e vjedha, për me shtin gora me pitbëjnë. Dhe në gordi klishti i gjore? Në vend gjore, zëlla, frak. Amo, kështu 20 euro i këm shtin gjepë, nëse u konë, aty u konë hupe e fitove, 20 euro i merë që. Ma 20 euro në i këm shtin gjepë. Të pa thënë, e ke futur një klysh të vogël në gara me pitbull. Amo, më dhemë, frak, se edhen këj vogël, e aj pitbuni, si t'ja kanë gjitë të përfeske. Ajo mënu me bo njënkë, po së të me honas që ato se la me bo, se ma kupi pitbuni me njëra. Bëden, si ja kanë gjitë të dëmë ma dajti, se pitbunjat njën për kafshem të forë që e kanë, aqështë të bitë. Po që është dështë? Okay, se është duhet t'jesh, që të futesh në shtepi, ta marrësh këllishin e gjorë dhe ta futesh në gara me qej. Kush është ai qimë mbotre që organizon gara me qej? I darja. Ti ke nevoj për qëtësues. Diazepam, trodon direkt. Jo, frako, në kom nevoj për 12 milion euro cash, edhe një pasaport Slovenis, edhe... Me ta shëtit botën. Mi, e shohë. Gigja! Hopa, Gigja! E mëna nëjë si të rikë! Gigja, konsentro, dakon? Hajdi. Të që ta shpresa ti kam në ti. E kam bërë një test dhe besoj që... Po e kallove, ece. Që po gjona në kohë. Nuk ka nevoj, rëzme. Ajti. Bëllë dhe kështu. Mi, atere, janë dy dyrele. Njera është e kuqe, tjetra është e kaltër. Dakor? Po e hape të kuqen, piton 1 milion euro. E hape djerën e kaltër, ke mundësi të kthesh 20 ditë prapa, në mënyrë që të korrigjosh të gjitha gabimet të cilat e ke bërë gjatë jetës. Cilën e hape? Ja po e frakut. A jenë me qelëse? Ja, po qëto? Pa qelësa, një spërmenda qelësa, dakor? Dhe dhe me thëmë, janë dy lyër, njëra është e kuqe, tjetëra është e kajtër. Po e hape të kuqen, fitën 1 milion euro. Po e hape të kajtët. Ke mundësi të kthehesh prapa në mënyrë që të korrigjosh çdo gabim që e ke bërë gjatë jetës. Cilën e do? E ndyrë shtëpisë kësi, apo? Dorothea. E... Njona është e kuqe, tjetëra është e kajtër. Të lëmë, cilën e do? Vesh njënën mëj me qëllë. Po, normalisht, njërën, nuk jeti djali i Sarkozizi. Mirë, hajë, cilë. E kaltërët a qapat? E kaltërët a dëmëdhen. E hapet e kaltërëtën, ke mund si të kthejesh 20 vite prapa, në mënyrë që të korrigjosh të gjitha gabimet që i ke bërë gjatë jetës. Cilën e hapë? E verda? Po, nuk ka të verda! Verda. Do më thënë, jënë dy dyërë, njëra është e kuqe, tjetëra është e kajtërë, e hapet e kuqen, fiton 1 milion euro, e hapet e kajtërën, atërë, ke mësit e kërështë 20 bitë e prapa, në mënyrë që të korrigjosh gjitha gabimet që i ke bërë gjatë jetës. Cilën e do? Haj, tash ma kapi, unë vazhdoj me të majtën. Cilë është e majta? Kjo është e majta kjo? Cila kjo? E kuqja ti e 1 milion euro. Edhe? E kaltërta? Ta qiftë nënen! Adi, nuk debatoj me të, e që nënen. Mish. U bota nënen ta qiftë. Kjo ka lëzën një rast. U kon një verë princi, ka shku të mbreti adim, ja morë dorën qikës. E kur shkon atje mbreti si jep, pëse si jep, se rrin, i ka pas pak. Të flokë shumë pak, jo shumë. Edhe kthehet nej se mas disa muje kënë depresion, pa hinë tripa atë keq. Qa me bo mas disa muje shkon kthehet apet. Ko shkon një epi me njerë qikën. E që që epin, thët, qërë, që epi tim se. Që të qa, o zënglini ka. Plok talas, babo. Edhe nej se mas anej ne hati edhe ne gjati. Shkojnë, abdin atë dy vlasnit. Vloj vogli tina o kon Faruki.
Faruki pa luks. Në Faruk luksi që jam që në ti, nejse e Ganija. Ganija u konë kuj vëgli i tina. A din që jam që në tapë tapësh. Masa nej nejse kur shkoj kë, u lidhin këta... Amilen. Edhe, na le brese u blokuva este aqiven. Si ta shkaj li. Leta, ti, leti, jepi. O atë leti ma mirë nësë më konë heq. Bota në nëta qiftë. Shpirti nuk po dilje kalla, jo frak noci. I birin në nësë dronë. Unë e konvendus më konvertu në katolik. Se asë nuk doshta me të pengu, prita dhe të krysh, se thash më spëthu në i sen. Kështë që bona sabër, që bjen sabërit e në katolik? Durim. Bona durim dhe e kryve, po në konvendus më bo katolik si ti. Dhe më dhenë, ti këte fenë tënde e qove deri në fund, ja qite pike. I shkove deri në fund dhe jepe në nëshkimin tënde. Dakor, ta një dëshiron të gjuasht e kë feja jonë. Gjeti, zemrej. Mosin me terenet rënda për ti. Dakor, fillimisht shko në aktivitete fizike. Hiq cal jam, pas të klasim. Në regull? Jëm të e po krishti në ndër, prak. Dje. Ke parëndën? Po. Qfar ka? Ja, nuk e marrë vashë se përfull në gjuën e vjetër. Nëse kjo është e vërtet, atëre për ty ka shpes. Që për shambull pranë, frak e poshtë në ndër, i shdojnë me bicikl, edhe më thëke, del vra po, et, kupesh, aktivitet. Si, këte kuptove? Po, frak, se e pat edhe një përkëthysh me veti. Katoliku ime i vogël. Amen. Donjeti, budala i larjes. E ti frak. Si po të trajton jeta? Si budalem? Nga frak. A din e budal i krym pun si pas mënyrës tonë. A din qëtër si pas mënyrës tonë bëne me bolt italik. Se vynë. Për shembul. Na dolim të semaforat. E marim një mikrofon me veti edhe i knojmë dritë e zelë për të ndite. Apo këtëm puna bitcoina nuk blinë. Tash, shtruhet pytja. Qka quajmë budal? Budal. Quajmë se cili budal në mënyrën dhe variantin e ti. Frak, për mu, ti e budala, nona e budale si ti. Pse? Që të kalëgjoj? Se s'ki gru, nuk i fmi, nuk ki qikor, edhe nuk di me gra që të rem. Tash, ka pëshe kjo është me rëndësi thelpsore. Për shembul, budal është edhe ai që del me votu. Të njëtën kemi votu, kur gjon dritë kemi qita, po? Ti ka, as tren nuk kemi, e shina ka pjatë. A pe kuptan? Tash, që vetëm qatë quet kukra se vakt kom. Dire e kuqe! Dire e kuqe? I ka 1 milion euro? Shkuan dyrt, kaluan. Dakord, patë e monsit nuk e shfridzove që e nanën. Mu, baba, ma ka qelë një kompani për kujna. Ex-kujnë stiret, aty shesim edhe i blim kujnat, edhe i rrisim, i ujisim, ju epim boka, din nuk jonë si fmija, ata me kojt, ata jonë si fonta, që rinë mira, din ka vlirët madhe. Vic, duesh mi majtë ftaft. Qajo është kryesurja. Qa po këqyr? A po më kuptan, qa e ka këqyr? Atëre, vazhdojmë me pikën numër 2. Dakord. Themi tek e kaluara juaj, shkolla fillore. Këtu e kam një raport mbi notat tuaja në shkollën fillore. Filloj me Donin. Doni do thotë që në vitin e parë, që në kohën kur i kishe 6 vite, dita e parë kur shkele me këmbën tënde në klasë dhe shkollë fillore, me të hyrë të notuan me notën 1. Dhe bënë 1. Si ka mundësi Doni? A të shyrë frok. Nuk kanë ditë mu marrë me mua, pëtë që një më konë fëmi hiperaktiv, e atëherë se kanë ditë fjallën hiperaktiv. Do më thënë, që në ditë dhe parë kërë fute e këmbën, fitove një njërë. Do më thënë, kjo është era parë në Kosovë që kemi një përvojt e tjo. E të shqyrë frok, që e më suse që mu ma galon nesh, ja ka lëshu që i kemë burri mas 4 fëmive, edhe gjalli saj pa të shku në Siri me luftu, apo kuptën të shqyrë, ajo kërë sukzua, apo kuptën, për gjatë karma. Karma i se biqë. Ja, më thënë, e gjurë Shqipe. Njësh, matematik njësh, fizik njësh, fiskultur njësh, bazat e arsimi teknik bat në klapa njësh, dhe vizatim njësh. Artë figurativ, beqia modrë në frëpë.
Kush viza të në frak? A di kur u viza tu, frak? U viza tu ku në kërkjeri ka posë 4 shpejtësi. A bëtën të qysh, me viza tu, frak. A bëtën, anë më kërpisha të katonarë të më shku në pikturë. Kishë më shkën a me registru pikturën për du me lujtë. Në me, frak, frak, pëse kitë katonarë shkën e registrujnë pikturën edhe gazetarinë. Ja, kak, dhe më dhe, muzik, njësh, kimi, njësh, biologi, njësh, piknik, njësh, qak edhe me piknik, nuk e arritur të marrësh në dysh të shumë. Për s'kanë ditë mu marrë me mu, si më për të zdhërë. Unë e në shkollë nuk jem shku kërë. Ju më konë në shkollë, po më paten zonë në zyre drejtorit me konë të benzinit, ty dash me konë shkollën. Se fëllëshin keqë për Skenderbeun, në shtishin me sho. A unë e Skenderbeun e kom diqka si kushirim. E kom kanona, po e kom si gjokit. Gigja, ja ku e ka Gigja. Gigja, dhe më thonë qënë në kohën, para se të vinte Liridoni në klasë me ty, ti kishe nota pozitive. Të lumë, ja, ku e ke 4, 4, 4, pas ke një tërsh në matematikë, pas taj 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, në vizatim kamer. Por, me gjellatë mirë. Edhe një 5 që në sjellje, të lumë. Ashtu. Por, kur erdhe Liri Doni, zdo që ndryshoj. Do me thënë, Doni, ti e njeriu, apo qenja më e poshtër në bitok. Dakor? Pra ndaj, Gjafroku duhet të hipnotizoj në mënyrë që të kthej 20 vite e prapa për të bërë disa korrigjime në sillet e tuaja. Dakor? Atëherë, ebe, po fillojmë. Gati e, Doni? Në rregull? Mund të fillojmë? Ashtu. Lë, lë, Liridon, fluturon me aeroplan. Lë, lë, Liridon, kur të rritesh do të bësh pilot. Shep, shep, shep. Se piloti e vozit aeroplanin. Transporton kufoma. O, së faj, ba, birë, më së përzi, ja, birë, mësu se këqyre, ba. Më si thuj, birë, o, Liridon. Mësi, pëshana, e pe, kur që si thash? Se pëshon, kush shon zënës të dashër? Majmuni! Liridon, e je majmun? Jo, mësu se nuk jam majmun. Unë jam Liridon Latifi. Kur të rritëm do të bëhem pilot i aviacionit bujqësor. Bravo! Qka bëhem pilot i aviacionit bujqësor? E, thenara. Për që anonë ndihë mësu se në qabën, a i vëzita në plonë, që ka me bo? Shajti për sëri. Kush shon zënës të dashër? Majmuni! E majmun, Liridon? Nuk e di be që janë, unë se di. Mësuse, Gigja po pështil kësi cigaret me gazet kësi. Se përte këtës. Po shpil cigaret, zënës të dashur? Boba Marlin! Mirë, vërnarë su dole. Po. Mi e hëngsh divo. A kemë su për sëtë? Qom të bila. Më dhe jepe, më bë. U le dhe pet. A kem su atlet? Alfabetin qëta? Alfabetin gjurë Shqipe i ka të të shkërë një. Nuk e din alfabetin. Kush nuk e din alfabetin, zënës të dashër? Majmuni! A je majmon? Jo, zuse nuk jam. Unë e menoj që jam obez, edhe si çdo fëmijë tjetër, unë kam probleme me memorjen, zuse. Shkaku i barit. Kush prim bari? Snoop Dogg! A je ti Snoop Dogg-e? Jo, zuse nuk jam. Me qinonën si jam. Mëse. Pse banë mëtë përna ofendon? Dëridon, se kësi fjallori. Në cënës të dashur, kush ka kësi fjallore? Në i ma bajzi! Ka të mëre qime në unër. Kush e len lojen, qeni adhin gojen. Kush e len lojen, qeni adhin gojen. Kush e len lojen, qeni adhin gojen. E patë, dhe me thënë edhe në shkollën fillore keni lypë me oaqi atë nanë. E, frëkamente, që a duhet me bëne? Me ndryshu. Frëk, a jetë së mbëse fortë unë t'jam? E, unë jem dietë, për du mi hupë 25 kila se për më rritë tensioni.
vă spus, păr tu e poate să te umăresc, ai minte? Ei, frăc, să rezești pe două mendrușo. Aha, ne frăc, frăc. E de une. Adem până a budu alt nuc mundem și un mendrușo, frăc. Vezi, mi-am șel pe. Edhe mi-am șel pe, eu nici mimet, ci ea nu ne. Albini, că mi-e kvil që të ven, mojnë men? Nu mă s-ma zirgu e mbir. Pa kiu? Frăc, po shërëp të rajitëm se kse ligjerat as bo ven që mon. Fli! Po frăc, unë t'jem. Kur t'jem mund t'shkoj për nësë që mërë për bora. Fli! Hajt për me edhe njerë. Fli! Ja, gipsim, a më t'i shakojnë strejt në shte. Bă, Pështele një të trash. Se cigare. Pasharop një du përta, ja o zemrën. Sa herë du me pështel diqysh adin që shumë del loti? Se kësar të shërabi në mkahët diqysh. Kaj, kaj, djalliri, vetë me zemëri dëshir, une jam dashnorja jote.